90% e bombullave të gazit shpërthejnë në mëngjes. Kreu i zjarfikse zbulon arsyen e fort pse duhet të tregoni më shumë kujdes. Shpërthimi i bombullës e gazit ka qenë fatal për një 84-vjeçare në Kuçov. Shpërthimi ishte aq i fuqishëm sa që përpasoi është shembur një pjesë e banesës. Ali e Kosova humbi jetën pasi ishte dhe paralizuar, ndërsa Mustafa Kosova, 86 vjeç, po trajtohet tek trauma në Tiranë. Drejtori i zjarfikses Tiranë, Shkëlqim Goxhaj, thot se duhet treguar shumë kujdes me bombullat e gazit, sidomos në mëngjes. Ai u shpreh se ambientet ku ndodhen pajisjet e gazit duhet aerose në mëngjes, ndërsa zgjidhja më e mirë është vendosja e sinjalizuesit të gazit. Në orët e para të mëngjesit duhet treguar shumë kujdes. Le të jetë bombulla edhe larg. Nëse e ke lënë pajisjen hapur, mund të ketë pasur rrjedhje gazi, duhet bërë aerosja gazit, duhet edhe sinjalizuesi gazit, që nuk ushtojnë dhe sinjalizojnë më njëherë nëse ka rrjedhje gazi. Vendoset shumë afër pajisjes gazit dhe nuk ushton më shumë se 10 euro. Kur shkon në këto ambiente, duhet bërë ajrimi dhe të mundohesh që të ketë kontakt me ambientin e jashtëm, ka thënë ai, teksa analizojnë ngjarjen e rënd në Kuçov. A i tha se bombula ka qenë e mbushur ditët e fundit dhe i gjithë gazi ka qenë në ajër në momentin e ndezjes së zjarit, çka ka shkaktuar shpërthimin e fuqishëm.